Но не паснат это да стетам решку дымение зареня. Ушел на штапинатин има поэт и лефтерчипа дерен комбит. Пашуарниянати шум кушта се иште фунди ни епоке на иса полифони първунук мендой кашто. Un mendoi se hiria lefterchipos na fusha na isa polifonis, aš nisja ni epokė tenet andriton ktagini tartit goyor shipta, pasiai bi bazen eni tradite tandalu na vand, ngeti kângal isa polifonike ni stat mătălat, mă bașcoho de concretist. Lefterchipa kurhiri na fusha na artit goyor, geti ni kâng isa polifonike to tipit kâng pleceriste, Meni vi melodike te strua, mandie edhe këngë të të rinjve më shumë ishin me një ecje pleqerishte se sa me hovet e moshës së rinis. Ai e ka përceu lehtësisht këtë stagnacion melodik me inovacionin e kryer për ti, një inovacion shumë planësh që konsistonte në disa aspekte. Lefterchipa e zgjeroi grupin isopolifonik të pilurit në përmasat e një asambli. Kështu, këngën Beka e Bardh në interpretimin e saj të parë këndoi grupi me 24 veta, nga të cilët më shumë se gjysma ishin element femër. Futja për herë të parë masivisht e elementit femër në grupin isopolifonik pati dy efekte. Zbuti vijën melodike, si dhe theu traditën e ka hershme që kënga isopolifonike ishte vetëm një këngë burrash dhe nuk bënte ta këndonin gratë dhe vajzat. Bazuar në këtë koncept, grupet e atëhershme, si grupi Himarës, grupi Tërbaqit, grupi Smoktinës, grupi Dukatit, ishin të gjitha grupe burrash, ndërsa grupi i grave të dërmiut këndonte vetëm këngë të ashtu quajtura këngë grash. Refleksojmë se futja e elementit femër ishte edhe një tipar civilizues në shoqërinë e kohës. Zgjerimi i grupit me numër të madh e nxori këngën në një ambient të hapur publik nga ambienti i ngushtë shtëpiak ku këndohej më përpara me një numër të vogël 4-6 veta, i dha këngës më shumë hapësirë shikimi, më shumë ajër dhe frimarje, më shumë forcë tonaliteti edhe iso të fuqishme. Këngët e pilurit dëgjohen përse largu për tonalitetin e lartë dhe dinamik që kanë, të rëmbej në botën e tyre, dhe po që se je spektator pranë skenës ku ata këndojnë, është tepër e natyrshme të ngrihesh në shesh dhe të fillosh të kërcesh. Këngët e pilur përmbajnë të gjithë elementët bazë të këngës isopolifonike, si vija melodike, zërat e këngës, marsi, hedhësi, kthyeси, isoja, por ato janë kompozuar në shoqërimin e instrumentave tradicionale, si fyelli dhe culla dyjare. Madje fyelli ndodhet në fyell solo edhe në fyell mbushës, ose iso. Kujtojmë se i pari që ka futur instrumentat në këngën isopolifonike himariote ka qenë Neço Muko në vitet 29-30, me regjistrimet e këngëve himariote në firmën Pathe, por ai i futi këto instrumenta më shumë i imponuar nga kompania regjistruese dhe ca më tepër ai futi instrumenta të largët për natyrën e shumëzënshit shqiptar, si violina, piano, ndërsa Lefterchipa futi instrumenta tradicional, aktual, si fyelli dhe cula dyjare, të cilat ishin realisht pjesë e jetës në botën isopolifonike shqiptare. Te këngët e Lefterchipës gjen si asgjëkundi dialogun e këngëtarëve djalë-vajz të shoqëruar me dialogun e culës me fyellin. Melodia e fyellit dhe dyjares nuk janë thjesht melodi shoqëruese të këngëtarëve djalit dhe vajzës.
ato janë pjesë e vijës melodike të këngës, ato janë pjesëtar aktiv të grupit. Këngët e Lefter Çipës kanë tekste ngritur në një nivel të lartë artistik. Konfiguracioni është marrë nga realiteti i përditshëm. Prandaj është i thjeshtë në përmbajtje dhe lehtësisht i kuptueshëm. E ndryshe, teksti i këngës është teksti jetuar praktikisht nga anëtarët e grupit. Prandaj ata e kanë shumë më të lehtë që ta jetojnë edhe në këngë, në melodi këtë tekst. Kujtoni tekstin e këngëve triumfale të këtij grupi si Beke e Bardhë, Kuaca e Kuqe, Soka dhe Merën Bashkëruar, Cula e Labëris, e të tjera, këngë që kanë të njëjtën tipar kryesus. Lefter Çipa i theu barierat tradicionale të këngës isopolifonike. Kështu ai futi këngën me 2 marsa. Për shembull, edhe Beka e Bardhë, edhe Kuaca e Kuqe janë me 2 marsa. Duke futur në marsa, në këngë, në rolin e marsave të këngës, mosha të reja, me zë metalik, të cila u dha këngëve një dinamizëm dhe ritëm, duke lënë në hares tipin e këngës të avasht, ose që e quajtën pleqërishte. Kështu, zëri i vajzës të Beka e Bardhë është në sintoni të plot, me culën dyjare dhe zëri i djalit ishte po në sintoni me fyllin mbushës, në ndjekje të fyllit solo, janë të 2 zëra me tonalitet të lartë, të 2 zëra të rëmbyer që të tërheqin me vete. Ridimensionimi i zërit të herësit e bëri atë zë një faktor suksesi në këngët isopolifonike. Lefter Çipa ka meritën e padiskutueshme se ngriti fidanishtën e këngëtarëve duke krijuar grupin e të rinjve, prej nga mirë të shpesh elementin këngëtar të rinj për në grupin e tij të grupin e këngëtarëve të vjetër dhe duke e mbajtur në këtë mënyrë, duke e mbajtur grupin gjithnjë të rinj dhe të freskët dhe duke e mbajtur edhe vijën melodike në tonalitetin e dëshirueshëm, e cila i siguronte suksesin.